Teksa kanë kaluar më shumë se 24 orë nga atentati që tronditi Lezhën dhe Tiranën, policia dhe grupi hetimor nuk kanë mundur ende të gjejnë asnjë gjurmë të vrasësve të Gjovalin Prendit dhe për plagosjen e 4 të rinjve në kryeqytet. Përgjatë së djeshmes, e vetmja punë e konkretizuar e policisë është gjetja e mjetit luksoz të përdorur nga autorët e krimit, në pritën që i zun Prendit në derën e lokalit të tij, në fshatin Plan. Ndërkohë mësohet se motocikleta tip Ducati, me të cilën autorët e larguan pasi qelluan në drejtim të makinës G-klas në Lundër, mbrëmjen e së enjtes, ku mbetën të plagosur 4 persona, mes të cilëve 2 të mitur. Grupi hetimor ka mundur ta gjurmojë deri diku në autostradë, ndërsa më pas ka humbur gjurmët, pasi ka devijuar nëpër disa rrugë fshatrash pa mbërritur në qytet, në të cilat deri më tani ka qenë e pamundur gjurmimi, pasi nuk ka kamera sigurie. Grupi hetimor përveç verifikimeve që po kryen për pistën që lidh me ngjarjen e Lezhës, ku 2 orë para saj u vra babai Roan Brahimit. Disa pista të tjera janë ende duke u verifikuar, por deri në këtë fazë asnjëra prej tyre nuk duket të jetë bindëse për të avancuar deri në zbardhjen konkrete të atentatit. Në zonën ku u qelluan 4 personat lëvizin çdo ditë edhe kontingjent të tjerë të botës së krimit, të cilët mund të kenë po ashtu shënjestër. Një pjesë e madhe e tyre po verifikohen, një nga një, ku kanë qenë në momentin e atentatit. Jo vetëm si pre, por edhe autor të mundshëm. Pronarët e kompanisë së sigurisë fizike janë vënë në lupën e hetuesve për të kuptuar nëse vetë ata kanë qenë shënjestër. Disa të dhëna për veprimtarinë e tyre po mblidhen, përfshirë edhe mundësia e fajdeve, për të parë nëse ka qenë motivi ngjarjes. Megjithatë, deri më tani nuk ka akoma të dhëna bindëse në këtë drejtim. Kur ka ndodhur atentati ndaj makinës G-klas, rezulton se makina drejtohej nga 34 vjeçarja Renc Stafa, që është shoqëruesi i familjes së pronarit të Pelican Security. Sipas të dhënave, 2 të miturit e plagosur rezultojnë kushurinë të parë me njëri tjetrin. Njëri është djali dhe tjetri nipi i pronarit të Pelican Security, Vesel Demiraj. 2 nga të plagosurit, 17 dhe 11 vjeç, janë nisur jashtë vendit për ndihmë të specializuar mjekësore. Pistat e hetimit për vrasjen në Lezhë. Grupi hetimor është rikthyer sërish tek aktivitetet e pahetuara të birit të viktimës, për të parë hollësitë dhe për të shkuar drejt një piste konkrete. Roan Brahimi, ose si Dorel Prendi, i cili u vra një vit më parë, ishte i dyshuar për një sër aktesh. Madje policia e shtetit e listoi në mes të 5 emrave që duhej të dëshmonte për masakrën e Fushkrujës, me 4 të vrarë, atentat ku humbi jetën Brillant Martini, si shënjestra kryesore e asaj ngjarjeje horror që tronditi mbar opinionin publik. Përveç djalit nga Plana, në listën e personave që duheshin pyetur, ishin edhe emra të njohur të botës së krimit dhe që aktualisht janë në kërkim për dosjet e bujshme të grupeve kriminale, por asnjëherë nuk u mësua nëse këta persona u morën në pyetje mbi ngjarjen e frikshme, u vranë dhe më pas u dogjen në mes të ditës dhe në mes të rrugës kryesore të vendit 4 djem të rinj.